Ministria e Drejtësisë ka hartuar një projektligj të ri, cili synon të krijojë gjykatë arbitrazhi në Shqipëri. Drafti voluminos për 55 nenësh ka kaluar për konsultim publik dhe më pas pritet t'i paraqitet Këshillit të Ministrave për miratim. Ky draft sjell një risi në legjislacionin shqiptar, me synimi për rregullimin e procedurës së zhvillimit të gjyqjeve në arbitrazh e deri tek disa çështje që pritet të hapin debat. E para lidhe me konfidencialitetin e procesit gjyqësor, ku me ligj do të ndalohet transparenca e procesit, ndonse në të tilla raste palën e procesit është vetë shteti shqiptar. Natyra private e arbitrazhit çon gjithashtu në konfidencialitetin e procesit. Kjo do të thotë që as palët, arbitrat, dëshmitarët, ekspertët nuk duhet të zbulojnë asgjë rreth arbitrazhit. Pika tjetër ka të bëjë me ekzekutimin e vendimeve të gjykatës arbitrazhit. Relacioni argumenton se ky vendim mund të refuzohet të zbatohet nëse ai hidhet poshtë nga një gjykatë shqiptare. Në rastin kur palët kanë zgjedhur arbitrazhin si mënyrë për zgjidhjen e konflikteve midis tyre, vendimi i dhënë nga arbitra do të përbëjë një vendim final dhe detyrues, por në zbatim të nenit të 5 të Konventës së New Yorkut, pavarësisht se konflikti është zgjidhur përmes marrëveshjes së arbitrazhit, janë gjykatat shtetërore ato të cilat kanë kompetencë të përcaktojnë se në arbitrazh është ndjekur procedura e duhur, duke ushtruar autoritetin e tyre për të anuluar një vendim arbitrazhi apo për të refuzuar njohjen dhe zbatimin e vendimeve të arbitrazhit. Por cila do të jetë gjykata e cila do ketë kompetencë me ligj për të refuzuar vendimin e gjykatës arbitrazhit? Në 49 projektligjit sakson se këtë kompetencë ka gjykata e apelit në Tiranë, e cila pritet të marrë disa kompetenca ekstra. Gjykata mund të prish vendimin e arbitrazhit edhe kryesisht nëse vëren se vendimi është në kundërshtim me parimet themelore të rendit juridik shqiptar.